Përshëndetje, mirë se erdhët në ADSOT. Këto janë zhvillimet kryesore të ditës. Rreziku nga përdorimi i rrjeteve sociale po bëhet gjithnjë më i madh, sidomos për fëmijët. Kontrolli përmes aplikacioneve të posaçme bëhet një sfidë edhe për kompanitë e internetit. Sasia e parave të PISA të futura në qarkullim në ekonominë shqiptare arriti në 666 milion euro vitin e shkuar. Kjo shumë është sa 3% e prodhimit të brendshëm bruto, gati 480 milion euro hyn nga vende si Britania e Madhe apo Dubai. Bashkimi në diversitet shënjoi fjalimin e Gazmend Bardit, i cili u rikthye në selinë e Partisë Demokratike bashkë me deputetë të tjerë për të zhvilluar mbledhjen e grupit parlamentar. Teksa fliste për përçarjen e demokratëve, Bardhi theksoi se vendi nuk e ka luksin që të humbas opozitën. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis i shprehu mbështetjen presidentit serb Aleksandru Vučić në Beograd. Ai e siguroi se nuk ndryshon qëndrim lidhur me pavarësinë e Kosovës, ndërsa theksoi se dialogu i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian është e vetmja mënyrë për të normalizuar raportet mes dy vendeve. Veç të mirave, interneti po kthehet në rrezik për fëmijat. Të qëndrimi morë të tëra po i ekspozon ndaj rrezikeve dhe të panjohurave të botës virtuale. Ekspertë IT-së tregojnë disa metoda dhe aplikacione se si të kontrollojnë fëmijët gjatë kohës në telefon, një sfidë kjo edhe për kompanitë e ofrimit të internetit. Qëndrimi për orë të tëra në internet po i vë fëmijët para rrezikeve dhe të panjohurave të botës virtuale. Si pas studimeve të fundit, 4-5 orë në ditë, shpenzon mesatarisht një fëmijë para telefonit dhe pajisjeve të tjera elektronike. Lojrat e ndryshme, TikTok, YouTube, janë programe që zën kohën e fëmijëve, pavarësisht përpjekjeve të prindërve për të vendosur kontroll mbi ta. Sa orë në telefon? Varet. Kur jam në fund javë, maksimumi 3, kurse... 3 orë? Po, kurse kur jam në ditë shkolle, 1 orë. Çfarë sheh kryesisht? TikTok. A janë të shqetësuar prindrit për kohën e qëndrimit tuaj në telefon? Nuk është rritur aq shumë, kështu që çfarë të thonë? A kanë ata një aplikacion që mund t'ju kontrollojnë, t'ju vendosin limite në kohë? Nuk kanë aplikacion, por ma kontrollojnë. Pavarësisht ne si prindër bëjmë maksimumin, me angazhimin, me kurse, me gjëra të tjera argëtuese, por do ta pranojmë që është e lidhur. Ekspertët IT-së tregojnë arsyet kryesore se përse fëmijët në Shqipëri nuk janë të sigurt gjatë kohës së qëndrimit në internet. Në Shqipëri fëmijët nuk janë as pak të sigurt. Kjo për arsyen jo sepse mungojnë mjetet që mundsojnë sigurinë e fëmijëve në botën e internetit, por që mungon kultura ose informacioni se si mund t'i mbrojnë fëmijët ose si mund t'i kontrollojnë ose si t'i japin një akses të kufizuar në internet. Ka aplikacione që vendosë sa kohë do që fëmija juaj të qëndroj para telefonit, para kompjutrit, gjithashtu ju mund t'ja blokoni, duke që në punë ose kudo, nuk është nevoja që ju t'i qëndroni fëmijës në kokë për t'ja blokuar kontentin. Por kompanitë internetit në Shqipëri, krahas punës për sigurimin e shpejtësisë dhe cilësisë, po ofrojnë dhe aplikacione për prindrit, për t'u kufizuar fëmijëve kohën dhe përmbajtjen e programeve në telefon dhe pajisje të tjera. Digicom na tregon se gati gjysma e abonentëve të tij sot kanë të instaluar në shtëpi aplikacionin që ofrohet falas për kontrollin e fëmijëve në internet. Digicom ka zhvilluar gjatë vitit 2023 një platformë e cila lejon prindrit që të kontrollojnë kohën që fëmijët shpenzojnë para pajisjeve elektronike. Aplikacioni quhet Digicom App. Me të aplikacionit prindri mund të përzgjedhë një pajisje specifike që ata kanë në rrjetin e tyre të shtëpisë dhe të vendosë orare specifike se kur kjo pajisje është e lejuar që të aksesojë internetin. Por edhe sfidat e kompanive të ofrimit internetit janë të shumta, ndaj po punohet jo vetëm për shërbim cilësor, por edhe për internet të sigurt, siç është projekti për vendosjen e filtrave dhe bllokimin e programeve të dëmshme për fëmijët. Një nga synimet kryesore që Digicom ka për vitin 2024 është ofrimi pikërisht i shërbimeve të tilla. Do të jetë mundur që aplikacione specifike të bllokohen, le të themi TikTok, YouTube apo aplikacione që prindrit mendojnë që nuk janë të nevojshme për fëmijët e tyre. Gjithashtu paneli ofron dhe bllokimin nëpërmjet kategorisë kontentit, ku le të themi kontente si kumari, droga, kontentet adulte mund të bllokohen nëpërmjet këtij paneli. Krahas të mirave të internetit dhe zhvillimit të teknologjisë, bota virtuale po kthehet në rrezik veçanërisht për fëmijët dhe shëndetin e tyre mendor.
Vetëm 2 javë më parë, themeluesi Meta, Mark Zuckerberg, i thirrur në Kongresin Amerikan, u kërkoi falje familjeve dhe fëmijëve të dëmtuar nga rrjetet sociale. Historitë e rrjetit social TikTok dhe ngjarjeve tragjike të lidhura me të nuk janë të reja për Shqipërinë. Policia arrestoi Altin Çokun si të dyshuar që shkaktoi vetvrasjen e 27 vjeçares që u vet hodh nga një pallat në Kamëz. Sipas Bluve, Çoku kishte publikuar një foto intime të së res në këtë rrjet, e cila ishte nën e një fëmije 2 vjeç. Për shkak të kësaj fotoje me 39 vjeçarin Altin Çoku, personazh i rrjetit social TikTok, 27 vjeçaria nën e një fëmije, u vethodh nga kati i katërt i një pallati në Kamëz. Policia e Tiranës bëri me dije se Ereja kreu vetvrasje për shkak se foto intime ju shpërnda në rrjetet sociale. Altin Çoku, person me precedent penal të mëparshëm për akuza gati të njëjta të shantazhit nëpërmjet rrjeteve sociale që prej vitit 2009, u arrestua nga Blute e Kryeqytetit me akuzën e shkaktimit të vetvrasjes. Familjarët e të res bën përgjegjes pikërisht arrestuarin. Ai nuk e di çaj boni, o mori vesh që goca do u largote dhe i boni këto gjona, o nuk e di. Po hapin TikToka, Instagram, po hapin me fotot e gocës. Ndonë se një ngjarje tragjike, kjo nuk është një histori e re për shoqërinë shqiptare, e cila me sa duket vijon t'u jap zë këtyre personave në TikTok. Dhuna dhe fjalori ofenduesi si përdorur shpeshherë posaçërisht në këtë rrjet, solli 2 muaj më parë dhe reagimin e Ministrit të Brendshëm Taulan Balla, por që me sa duket nuk ndali historinë e ngjarjeve të rënda, që nga shantazhi e deri tek vetvrasjet. Jam të paktën në këtë aspekt, jam shumë i qartë për rolin shkatërrues të TikTokut në këtë aspekt, si shpërndarës i pa kontroluar i dhunës dhe i i dëmit që i kryon shoqëris. Një muaj më pas historia u ripërsërit me 27 vjeçaren ku mjaftoi vetëm një foto e shpërndar që ajo t'i jepte fundi jetës. Dhe 39 vjeçari arrestuar në të njëjtin rrjet shpjegoi se çfarë ndodhi. Unë mi shoqëtimin, më hotel me ta, e ne boni foto jo me mu, lëkurisht kokën këtë gjokësim boni foto. E në undel, tu pi kafe mi shoqëtimin lokal, pun telefonin pakod dhe moj pakod iPhone-in. E ne, shko kam shkua kam him banjët lokalit, ajo gota më ka që foto, tu më thanë mu shive që foto i kina bom hotel, e në ka marrë telefonin shpeta ka marrë foto. E në ka shku jo ka shpërnda miletit, kanë hap adresat TikTok-u. Reagimi i ministrisë ishte i menjëhershëm, ndërsa vetë ministri i brendshëm kësaj here kërkoi ndryshimet ligjore mbi dhunën online, e cila kërkon miratim të menjëhershëm. Policia shtetit ka identifikuar dhe ndaluar një person të dyshuar për shantazh dhe dhunë bazë gjinore në rrjetet sociale, me pasojë të rënd për jetën e një shtetase. I kanë kërkuar policisë shtetit të rrisin forcën zbuluese dhe reaguese për parandalimin dhe eliminimin e dhunës dhe grave vajzave, e cila mbetet forma më e përhapur e shkeljes së të drejtave të njerëzit në mbar botën. Gjithashtu ndryshimet ligjore në adresimin e rrezikeve të dhunës online duhet të konsultohen dhe miratohen sa më shpejt. Për sociologët ndoshta mbyllja e këtyre platformave nuk mund të jetë zgjidhja, por historitë e shantazheve duhet të jenë objekte të policisë, pasi janë shtuar së tepërmi. Një zgjidhje është një ndërgjegjësi më i madh i popullatës për të qëndruar sa më larg shantazheve ose për të rënë prej këtyre shantazheve dhe sa më shumë platforma kombëtare ndërgjegjësuese për t'i thënë po jetës, dashurisë për jetën dhe respektit për privatësinë e tjetrit. Këto janë disa tema që pothuajse ne nuk i kemi diskutuar në shkallë përgjithshme në shoqëri dhe njerëzit me lehtësinë më të madhe ende mendojnë se në privatësinë e tjetrit mund të shkelin me të dyja këmbët. Dhuna në rrjetet sociale vijon të jetë kryefjalë në Shqipëri. Problemet në platformat online dhe jo vetëm janë ndeshur dhe në nivel qeveritar. Sulmet kibernetike edhe të hakerave iranian ka treguar se vendi ynë nuk ka eksperiencën e duhur të përballet me diçka të tillë. Ndërkohë ende nuk po dëshmohet aftësia e reagimit që të tjerëve si Altin Çoku t'u hiqet zëri dhe mundësia që të përfitojnë e akoma më keq të shkaktojnë dëme të parikuperueshme nëpërmjet rrjeteve të tilla.
Rikthimin në selinë e Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi e shënoi përmes një deklarate përshtyp ku foli për bashkim në diversitet, ku secili ruan qëndrimet e veta. Këtë rikthim të deputetëve në selinë e Partisë Demokratike, ku mungonin prej muajsh Bardhi e quajti shenjë force, jo dobësie, ai e bëri të qartë se bashkimi mes demokratëve ndodh rreth ideve dhe jo individëve. Jam i bindur se sot, kur grupi parlamentar kthehet i bashkuar në shpinë e vet, kjo është një ditë e mirë për demokratët, për opozitën, për Shqiprinë. Kam bindjen dhe besimin absolut se ne do t'ja dalim të kapërcejm pengesat që na vendosin përpara, duke punuar së bashku, këtu në Seli, në grupin parlamentar, por veçanërisht në çdo lagje dhe familje shqiptare. Bashkimi është forcë dhe jo dobësi. Bashkimi është e vetmja rrugë për një mendje racionale. Partia Demokratike, me aktin e bashkimit, pas një udhëtimi në errësirë, i kthen dritën vetes dhe duhet nga sot t'i kthej shpresën shqiptarëve. Ne do duhet punojmë së bashku për të shndëruar opozitën e sotme në qeverisjen e nesërme. Mbi këtë parim, duhet ndërtohet çdo marrëdhënie dhe duhet jetë i mirëpritur cilido. Të flasim mbi ide, të flasim mbi parime, jo mbi individ. Prania jon sot këtu do të thot mirë kuptim, respekt për mendimin ndryshe. Ne jemi të bashkuar në diversitet, duke ruajtur secili qëndrimet tona, sepse ne kemi më shumë gjëra që na bashkojnë se sa ato që na kanë darë deri dje. Një parti e fort do duhet i përfshi të gjitha flukset brenda vetes, dhe ne kemi nevojë për këtë më shumë se kur në Partinë Demokratike. Sasia e parave të pisat futura në qarkullimin e ekonominë shqiptare arriti në 666 milion euro vitin e shkuar. Kjo shumë është sa 3% e prodhimit të brendshëm bruto, gati 480 milion euro hyn nga vende si Britania e Madhe apo Dubai. Nga jashtë dhe brenda vendit në Shqipëri qarkulluan vitin e shkuar rreth 666 milion euro të përftuara nga aktivitetet të paligjshme. Një raport i iniciativës globale kundër krimit të organizuar tregon se kjo shumë mërsa 3% e prodhimit të brendshëm bruto. Pjesa më e madhe këtyre parave, gati 480 milion euro, hyn nga vende si Britania e Madhe apo Dubai, ndërsa 186.5 milion u gjeneruan nga aktiviteti kriminal në vend. Kur flasim për flukse financiare të paligjshme, nuk kuptojmë të gjitha të pjesë të ekonomisë që nuk është e regjistruar apo që nuk deklarohet, që nuk kupton. Nga paraja që vjen si pasojë ekonomisë kriminale, që flasim këtu për drogën, bigjozin e paligjshëm, për prostitucionin, për le të them për të gjitha këto evente që konsiderohen që dënohen, domethënë dënohen penalisht. Por po ashtu kemi edhe pastaj korrupsionin që ndodh në Shqipëri. Sipas raportit, për shkak të flukseve financiare të paligjshme, Shqipëria humbet mesatarisht çdo vit 904 milion dollar në tregtin globale. Kjo shifër është sa 6% e të gjithë prodhimit të brendshëm bruto vjetor të vendit. Qoftë do marrim raportet e Bankës Botërore, të thotë që rreth 1/3 e ekonomisë e prodhimit të përgjithshëm bruto është para që, domethënë, që xhiron jashtë kanaleve ligjore që nuk kupton që është para që e gjeneruar nga korrupsioni, evazioni apo informaliteti. Flukset e paligjshme të parave vlerësohen nga ekspertët si arsyeja kryesore e deformimeve në kursin e këmbimit. Në diçka më tepër se sa një vit, norma e këmbimit lekë euro kaloi nga 120 lekë për 1 euro, kaloi në gati 103 lekë, në mos gabojmë mi sot, për 1 euro, që tregon që në qoftë se nuk justifikohet nga një bum i madh eksporteve që përkundrazi ka ndodhur kundërta, sepse eksportet kanë pas tendencë rënëse këtë vit, tregon që ka diçka që nuk shkon. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se në fund të vitit të shkuar, sasia e parave që qarkulloi jashtë bankave në vend arriti në 393.6 miliard lek, apo rreth 3.8 miliard euro. Sipas ekspertëve, sasia kaq e madhe parave jashtë bankave lidhet pikërisht me flukset financiare të paligjshme që hyn nga jashtë apo prodhohen brenda vendit. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis i shprehu mbështetjen presidentit serb Aleksandar Vučić gjatë vizitës së zhvilluar në Beograd. Ai e siguroi se nuk ndryshon qëndrim lidhur me pavarësinë e Kosovës, ndërsa theksoi se dialogu i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian është e vetmja mënyrë për të normalizuar raportet mes dy vendeve.
Greqia nuk do të ndryshojë qëndrim sa i përket Kosovës. Kjo është garancia që i ka dhënë presidentit Aleksandar Vučić kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis gjatë vizitës së zhvilluar të hënën në Beograd. Lideri grek shteti të cilit është mes 5 vendeve që nuk e njohin pavarësinë, u shpreh shqetësuar për tensionet e fundit mes Kosovës dhe Serbisë dhe theksoi se dialogu i ndërmjetësuar nga BE është e vetmja mënyrë për të zgjidhur krizën. Mitsotakis tha se mbështet Serbinë dhe Ballkanin perëndimor për antarësimin në blok. Ndërmjetësimi evropian dhe dialogu janë mënyra e vetme për të normalizuar raportet mes dy palëve. Kjo do të ndihmojë për të garantuar stabilitetin në rajon. Ne po i shohim me ankth ngjarjet e muajve të fundit. Antarësimi i Ballkanit perëndimor në BE është qëllimi ynë strategjik. Është e rëndësishme për Beogradin që të përfitojë nga këto rrethana pozitive në procedurën evropiane. Duke përshpejtuar reformat në shtetin tuaj, ju do t'i afrohoni BE-s. Sipas Mitsotakis, bashkëpunimi mes Greqisë dhe Serbisë është zgjeruar në sektorin e energjisë. Dhe Athina mbështet projektet infrastrukturore dhe investimet e BE-s në Serbi dhe në Ballkanin perëndimor. Ndërkaq, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se ky do të jetë viti i përparimit të madh në lidhjet Serbi-Greqi. Serbia dhe Greqia gjithmonë kanë mbështetur në mënyrë reciproke integritetin territorial të njëra tjetrës dhe besoj se kështu do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Ushtrua pyetja nëse Serbia ka ndonjë alternativë tjetër përveç Bashkimit Evropian dhe nëse kjo e fundit dëshiron që ne të jemi pjesë e bllokut. Sa nëpërket ne, i thash pamëdyshje pse pavarësisht të gjithave, Serbia është e vendosur të vazhdojë dhe të përshpejtojë rrugën evropiane. Vučić shtoi se me Mitsotakis ka biseduar për energjinë, përkatësisht për naftësiellsin, gazsiellsit, blerjen e gazit, burimet e energjisë ripërtëritshme, por edhe se si kompanitë greke mund të ndihmojnë që Serbia të ndërtojë këto kapacitete. Këmbanat e alarmit mbi mundësinë e tërheqjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga angazhimi për mbrojtje kolektive alarmon më së shumti Polonin kufitare me Ukrainën. Vendi që i druhet një sulmi rus e bëri të qartë se nuk ka alternativë ndaj partneritetit NATO-Europë dhe kërkoi fushizim ushtarak të kontinentit. Nuk ka alternativë tjetër ndaj partneritetit mes Europës, NATO-s dhe Shteteve të Bashkuara për të përballur me rreziqet në rritje ndaj sigurisë. Këto u kujdes ta thekson të kryeministri i Polonisë fqinje me Ukrainën, ndërsa në Europë shtohen shqetësimet për një tërheqje të mundshme të aleatit kryesor SBA-s nga angazhimi për mbrojtjen kolektive. Donald Tusk e bëri një deklaratë të tillë në Paris, ndërsa më vonë pritet të vizitojë edhe Berlinin. Përmes këtij minituri lideri polak synon të forcojë lidhjet me dy fuqitë kryesore të Europës, ndërsa lufta në Ukrainë hyn në vitin e tretë dhe në SBA po bëhet gjithmonë më reale mundësia për rikthimin e Donald Trump në shtëpinë e bardhë. Dua ta theksoj qartë këtu në Paris se nuk ka alternativë për BE-n, nuk ka alternativë për bashkëpunim transatlantik dhe nuk ka alternativë ndaj NATO-s. Europa duhet të bëhet një kontinent i sigurt, çka nuk kupton se BE, Franca dhe Polonia duhet të fuqizohen në mënyrë që të mbrojnë territorin dhe kufit e vet dhe të mbrojnë aleatët dhe miqtë jashtë bllokut. Zhvillimet për tej Atlantikut po shqetësojnë edhe vendet baltike që gjithashtu ndjen të kërcënuara nga Rusia. Kryeministra estoneze Kaja Kallas theksoi se komentet e fundit të bëra nga ish presidenti Trump duhet të jenë një zile zgjimi për shtetet e NATO-s që nuk kanë investuar shumë në mbrojtje. Gjithashtu presidentja e Parlamentit Evropian Roberta Metsola tha gjatë një konference të përbashkët për shtyp se Bashkimi Evropian duhet të shpenzojë më shumë në mbrojtje. Shtetet antare të Bashkimit Evropian duhet të përcjellin një mesazh të fortë dhe të artë se pavarësisht atij që do të drejtojë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë të fuqishëm mjaftueshëm për të mbrojtur njëri tjetrin. Kështë e gjithë shka përgatitur për këtë hapësirë informative, ju mund të na ndiqni për lajmet përditësuara në adcnn.com, gjithashtu në rrjetet sociale. Ne përshëndetemi këtu bashkë në orën 16:30 minuta. Do të jeni me lajmet e sportit nga Dea Kozma. Mirupafshim.